Queen YouTubera, Queen Gamera, mit Zart në Game Cost TV, unë jam me si Android, Resident Evil 7, pjesa e 4-t. Sa e kena bo save, ta shkena me shku me lunë edhe këtë pjesë në kryu aty, që ati kul shedrë, sa qka është ajo. Edhe dona me vazhdu me lyp edhe diçka tjetër, edhe një qa ka qëtu përveç zorëve kur që hyqë. Këtë po mdo këtë co kam hec dikush. Tu i marrë kësi pluma të forta. Qëtë me i po? Ka është e plaka. Edhe ka është e qështu. Të nana duhet me lype edhe një. Edhe një nana duhet. Na vyn me gjet një sentash me qit këtu për me dal si kur Shqiponia. E ku dëna me gjet ato kur kush se din, asun vet nuk e di që to dyr halo si kom qel pëndrojmë që talti të jaqesin plumot normal. Ka kena me shku tash. Garaja. Hadë po shkojmë edhe njerë dhe dytin kat. Po këqyim që ka në el. Shalas në del. O shtë ajo plaka këtu po. E, në këtë derë si më kun. Pet. Një fotografi. Ko më spukot. Ha. Veç data po shumë se... Po, 2014. Me qka me qelë, me pare. Farsahati. Na vynë me marrë dhe qatë shotgun. Platë sen dhe na vynë tash. A kiti ti qka... Ku që s'po bon me vra, se e kësha vra me një herë. Që... Për e po e ke. Në shta na vynë e jo plak. Ikel. Ha! A i shto dyrt. Full dyrt bur, po s'kom qish më qelë, vla. Qa kom e bo, une? Kërri ta bënë këta? Këto nga me shku ma e? Këto nga si më konë? Qa kanë ditë kështu mërë? Qa to da do në hi e? Puta të u cilë. Qa me gjithë bre? Alo? Apo më ndimon kush? Që qëfar... Ki ti me marrë dika? Me qitë? Për shotgun? Ne? Që më kanë dukë shkallat të nëllë? Tona. Qem ka indi do zona. Dishka po qele, që po më blokon. On me shdryp vla që tona une.
Që është zhypa parin. Zhypa të garaja. E, ku ku për mu? Bala e qua. Korë që s'pë mu i me gjithë qëtu. Po dalë. E, pëjtë mërë mësë për ka farë pjesë e në kjerë. Farë pjese qëtu në garaj që mundet më përdorë si kur shqiponja. Emu. Hadi këtu. Po më vynë e i pjese e i. Që motora bën kur fare efekti. Shkojmë nalt edhe njerë të qaj fotografi. Këto në s'ka kur gjo. Qysh mi qelë unë e dyrt vla. Dyrt. Jo mbetë qëtu. Aj, u lodha motu ngajt në përdhoma. Bac. Bac. Po shkojmë ne këto petë, se si kom qka me bo unë, vla. E, që tu mërë s'kesh? Mos bo mu më i kry. Petë mora asi, gun power. Plus 5. Ta shi kena ekstra ato pluma. Qëto pluma jo në baba tash. Shumë po më blokon. Qa muj me marë, e qa muj me lonë. Muj me marë shotgunin e me lonë kasetin. Qëtu nëse të më rypa njeri, nëse të më njek muj me... Po, po, edhe mi mshel duhet tash. Myti të më bloku, mërë djallë. Sna kam betë kur gjë heqë, po përveç. Me shku edhe njerë dhe në dytin katë. Të kjo plaka. Se këto nga krejti kem këshyr.
I kom që si alti plumat forta. Ej bre, diçka ka do me ndodhë, ku besomni. Putem të i e të dalë. Qëtu që ke këto? Qëtu ke WC-ja? Që kjo është mdoket aty që duhet me hije me qitë. Po, valo. Taman hije si kur Shqiponia. Qa u bëku më rronë? OTA! Kuku! Puqa më ka tute! A, so ka e kapin plumat. O, so i shpete! Ja. Co, pa to tuja heke? A, zemë. Për zemë. Edhe dy i kjesh. Kuku, edhe një. Kuku. Ndo të mi ndru tash plumat, se o të mnjeh kjo. Shpejto kanë gan bre. O, hinë këtu. Hajde tash. Aha. Ota. Ton këto pluma edhe njave që kom bre. Ik prime. Ska mu mo pluma. Ta shko me tiku në ty. Pluma të shotgunit i kem. Pitute, as ti plus mujti me kap. Erdhë pasha e Zotën. Ku je? Ku je? Ki budale në nusë. O! O di... O më kapi! Ik pitina. Ik drejt! O që blokoll me? Kuku qem të hekej. Hiqë su. Shkonel. Të ngutë si sash. Ku jo në vla plumat. Ha! Tash unë e hitë shotgani që do me boti tash.
Hajde. Hajde, povijen. Ku. Ča me kombinu tu? Me pa niksine. Čašto. Svobodno. Kupe sjetlje dune. Deren. Sahoti. Opaša zote nerd. E di që po më shepo, a mundesh... Diçka që tu me mbo? Hajde. Hajde hin. Ha, loja glitchi. Kur po ishe mranda kur që su mujtë me të bo. Këtë kësha fri pishtuit një me shot. E prit. A bon me lonu në ty për shambull me të lonu, ja. Qa mi bo njerit? Që tash kur të ndelej. Jëmë të ndidika. Qysh? Ti të punoj unë e dhej sa vjena i këtu. Qështu a kja kontra? Ha. E qele unë e dhej zemrë, rriti. Rriti shpirti. Shkova une. Veç mos të më dalë qëto unë thash. Jo më lazëm për 10 pluma bre. Me thrikë kur gjithë më me bo. Kujë, ha, plumat. Meri. E sa shkombinuam. Qa ke kjo mre? Medjo të më shumë. Me 4 pluma, qa me bo? Që i më apen qëtu? E kena një dirë këtu, edhe një dirë atë ona. A bën lo me bo save une, qëtu sora këka. U këputa të i prishta, ha? Qelu? Zemrën të më shasorë. Ato e kena, ako diqka në qenerë. Ato e kena lunë në basë. Gjallë, du me thonë. Ako diqka qëtu. Ha. Jëmë të ndi diqka. Sa. Sa sendin e lash pa qelë mërdoj. Qy.
Чуть уж подувка метели. Опять парад идет. Я так тут мы кондичка. Хуже чахай на все. Кена не дом. Я ж ти на дом. Ота! Ота! Non si era sì che Nick. Ota! Sì, mi sei! Ciao, sto! Mi sei! A de smo? Alo se deka? A dade? A de ta se mi shti nefer. Këj ta nziri me thik more. More flishtan more. Pluma du. Diçka më të ndi. Mirë. Murëm, sa pluma i murëm na? 12 pluma. Mirë. Taman edhe këtu dona... Qa kena shu? A mund dhe me lunë diçka? Taman edhe dona qëtu me bo save edhe me përfundu këtë. Qa ka qëtu? Ma pa ju... Pa ja unë zirë shpirtin se kom lunë tonëve qëtu që arrenë në 12 pluma më kini shti me luftu me zombi. Shok, ma mërmendja si ju ka pëllqy që kjo video për javusim. A me nxiru për mbi? Këta... Hajnë që pja fus... Overwrite... Ma mërmendje si ju ka pëlqy që kjo video, mësër me bo share, like, comment... Kuku fort, jëm tuta... Shijem video në ashme...